është kremtuar sot në kishën Apostull Pavli Shënasti në Durrës e diela e 4 e Lukajt. Kjo e diel për besimtarët e krishterë ortodoks sidh në vëmëndjen parabolin e mbjellësit dhe farës që tregon Jezu Krishti. Fjala e Perëndis është fara që mblidhet në zemrat e njerëzve. Zoti Krishti fton besimtarët që t'i ngjajnë tokës së mirë pjellore, në mënyrë që kur të mblidhet në ta fjala e Perëndis, të jetë e frytshme dhe të përmbush gjithë potencialin e saj. Thjeshta dëgjosh fjalën e Perëndis nuk është mjaftueshme për shpëtim. Për të patur sukses në jetën shpirtërore, besimtarët duhet të ndjekin këtë proces dëgjimi, kuptimi, zbatimi dhe dhënje frytesh. Gjithashtu sot besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë etërit e sinodit të 7 ekumenik, e cili u zhvillua në vitin 787 pas Krishtit. Në të morën pjesë 350 peshkop. Etërit e kishës u përpoqën që fjala e Perëndis fara, që shpreh Zoti Jezu Krisht në Ungjill, të mos deformohet, të mos tjetërsohet apo të zhndërohet në një ekzistencë pa energji që nuk zhvillohet dhe nuk jep fryte. Ta etur morën vendime të cilat ka një rëndësi të madhe për trashëgiminë e pasur shpirtërore, e teologjike, sociale e kulturore të kishës, duke theksuar rëndësinë që kanë ikonat në adhurimin e krishterë dhe kuptimin e tyre, duke patur në qendër imazhin e Krishtit si mësues, mrekullibërës, shërues, profet dhe mbi të gjitha si biri Perëndis që erdhi për të shpëtuar të gjithë njerëzit.